Përshëndetje dhe mirëserdhët në Eclipse. Sot do të mësojmë një mënyrë tjetër se si të fitojmë para online. Gjithashtu do të mësojmë se si të hapim një dyqan falas online. Si fillim, hapim një nga brosuerët dhe kërkojmë për Teespring. Më pas, klikojmë tek Start Creating. Vendosim një emër për dyqanin ton, në këtë rast unë po shënoj Eclipse. Më pas, shënojmë emailin. Dhe më pas, do të shënojmë një fjalëkalim. E ripërsërisim fjalëkalimin. Klikojmë tek check për të verifikuar që nuk kemi robot. Dhe regjistrohemi. Më pas, do të na duhet të vendosim emrin e dyqanit që të përshtatet me linkun e Teespring. Klikojmë vazhdo. Në faqet e parë do t'ju shfaqen produktet të cilat ju do të mundi vendosni stampën tuaj ose një tekst. Unë zgjidhi një bluzë, një hoodie, një filxhan, kapele dhe produkte të tjera. Si për fillim, ne po zgjedhim një bluzë. Ju mund të shtoni një imazh ose një tekst, në këtë rast unë po shtoj një tekst. Më pas mund të ndryshojmë ngjyrën e tekstit. Po e bëj të bardhë. Më pas mund të ndryshojmë ngjyrën e bluzës dhe të zgjedhim ngjyrat që na përshtatet më shumë me logon, figurën ose shkrimin të cilin ne dëshirojmë të vendosim. Në këtë mënyrë ne mund të ndryshojmë vendodhjen në bluzë brenda këtij kuadrati të kuq siç e shikoni, është pjesa ku do të na lejohet të vendosim imazhin ose tekstin ton, pasi siç e shikoni, nëse e te kalojmë, do të na zhduket. Mund të afshim duke klikuar tek koshja, po të ndryshojmë drejtim nëse dëshirojmë. Nëse dëshirojmë të heqim një ngjyrë, mjafton të riheqim çekun, më pas zbresim poshtë dhe tek çmimi duhet të vendosim një çmim që është mbi shpenzimet e Teespring. Fitimet në këtë rast janë 6.64 dollar. Dhe nëse vendosim një çmim më të vogël, supozojmë që vendosim 15 dollar, ai do të na shfaqë që nuk është shuma e cila plotëson dhe shpenzimet e Teespring, ndaj duhet vendosim një çmim i cili është i vlefshëm me shpenzimet Teespring dhe fitimet tona. Më pas mund të zgjedhim edhe nëse dëshirojmë në euro ose dollar, unë po e lë në dollar. Dhe nëse dëshirojmë klikojmë tek advance për të zgjedhur pamjen e parë, cila do të qëndroj tek kjo bluzë, klikojmë vazhdo. Më pas, duke shtypur plus, mund të shtojmë produkte të tjera në listë, përveç bluzës së parë. Edhe më pas, klikojmë vazhdo. E emërtojmë këtë produkt, i vendosim një përshkrim, më pas vazhdojmë dhe presim sa produktet të bëhen gati për të publikuar në dyqan. Dhe siç e shikojmë, produktet janë gati. Dhe me anë të linkut që ne është shfaqur dhe është bërë gati, mund të kopjojmë dhe të shpërndajmë në rrjetet tona sociale, ku tjerët mund të blejnë produktin tonë. Si që shikoni, mund të ndryshoni dhe ngjyrën. Hapi tjetër është të shkojmë dhe të rregullojmë dyqanin. Shkojmë tek store.
më pas shkojmë tek Store Editor. Dhe si fillim ne mund të ndryshojmë pjesën e logos tek Navigation Bar. E ngarkojmë një foto nga kompjutri. Dhe si që shikojmë, na shfaqur si në pjesën e sipërme, ashtu dhe në pjesën e poshtme. Më pas, i japim save. Dhe kthehemi pas. Më pas, shkojmë për të vendosur një pjesë kopertine ose banner në pjesën e sipërme, e ngarkojmë një foto nga kompjuteri. Dhe si që shikojmë është ngarkuar, por gjithashtu nëse dëshirojmë mund të shkojmë tek Advanced për të vendosur një titull, një përshkrim ose një buton që mund të jetë një buton që na çon në një nga kategoritë e dyqanit ton ose një buton që mund ta çoj në një link të jashtëm si për shembull websajtin ton. I japim save dhe kthehemi sërish pas. Më pas shkojmë tek produktet. Tu mund të zgjedhim produktet të cilat dëshirojmë të shfaqim në dyqan, ose jo. Por këtë moment unë do ta lëj kështu siç është, dhe do t'i japim done nëse do t'i jepni ndryshime. Më pas shkojmë për të rregulluar pjesën fundore të faqes. Dhe këtu mund të ndryshojmë ngjyrën e pjesës së fundit. Dhe më pas i japim save. E shikojmë se si duket në telefon dhe në kompjuter. Më pas, gjëja më e rëndësishme është pagesa. Dhe shkojmë tek payout, më pas tek settings, shkojmë dhe gjejmë ku duhet të vendosim adresën e emailit të PayPal, shënojmë adresën e PayPal. Nëse ju dëshironi të dini se si të hap një llogari në PayPal, do t'ju lëj linkun në description të kësaj video. Bëni kujdes të vendosni të dhënat tuaja të vërteta dhe jepini set PayPal. Më pas, shkojmë sërish tek Store për të parë dyqanin tonë. Në pjesën e sipërme kemi linkun të cilin mund ta kopjojmë dhe të shikojmë dyqanin tonë në mënyrë përfundimtare. E hapim linkun dhe në këtë mënyrë pra keni hapur dyqanin tuaj të parë online.